Bolla me 4 vija është gjarpëri më i madh i parkut të Divjakës, por edhe në Shqipëri. Ky zvaranik i veçantë, i cili mbrohet si specie e rrallë, dallohet prej 4 vijave paralele që shkojnë nga koka deri tek bishti. Gjatësia e tij shkon deri në 2.7 metra. Gjarpëri nuk përbën rrezik për njerëzit, ndërsa ushqehet kryesisht me brejtës dhe zogj të pyllit. Është mjaft miqësor si gjarpër, shumë i bukur, është inotues shumë i mirë. Legendat thonë që ai jeta e tij shkon gati në një shekull dhe kur arrin në stadin e avancuar të jetës i krijohet pasaj edhe një krif mbi kokë si shime. Shpesh banorët e etiketojnë këtë zvaranik edhe me emrin Qingj Kali. Në atë kohë kur vinin tufat e baktive nga Malësia, një prej këtyre gjarprinjve gëlltit një mëz të kalit, të cilët malësorët i thoshin Qingj Kali. Dhe prej atëherë filloi të artikuloi shpesh Qingj Kali, Qingj Kali, Qingj Kali, edhe kështu ngeli edhe emërtesa e këtij gjarpri. Një hipotezë tjetër është edhe emri lidhur me këtë krifën që i krijohet në kokë në stadet avancuara të jetës, që jep pamjen e një kali. Teorikisht, ky zvaranik, i cili është i përhapur kryesisht në Europën juglindore dhe në vendet e Azisë së Vogël, jeton deri në 25 vjet. Parku i Divjakës ka rreth 25 zvaranik dhe amfib të llojeve të ndryshme.